Heu ku jela hut shqiptare, me vargë malet moshatare, zanje në porte e paskeruvet, qysh preje gjeto bashe mujit. Ka nevojë që shqiptarët e Çamërisë të asistohen nga avokati i shtetit, me që çështja është jashtë Shqipërisë, dhe nga që studio britanike që ka ezauruar nga pikpamje legale drejtës ndërkombëtare, drejtave të njerëzit, që dakordsi që e kemi marrë me fjalë, po deri tani nuk ka funksionuar. Dhe më vjen keq ta them, po dyja nuk duhet të ekzistonte si parti politike, dhe nuk duhet të ekzistojë në momentin që merr zgjidhje çështja e shqiptarëve të Çamërisë. Pse çështja e shqiptarëve të Çamërisë? Besoj që është e gjithë shqiptarëve. Nga çështja kombëtare shqiptare, e vetmja pjesë e cila e çështja kombëtare shqiptare, e cila nuk ka bërë një progres dhe një zgjidhje, është çështja e shqiptarëve të Çamërisë, sepse fatmirësisht Kosova u bë e pavarur, shqiptarët e Maqedonisë kanë një status shtetformues, ë? Edhe shqiptarët e Malit Zi kanë arrit një lloj progresi, e vetmja pjesë e çështjes kombëtare shqiptare që ka nevojë për mbështetjen e gjithë shqiptarëve dhe të politikës shqiptare që të bëjë progres, është çështja e shqiptarëve të Çamërisë. Një çështje e drejtë, e drejtave të njerëzit, diplomatike, juridike, politike, dhe unë di që politikanët grek i thonë këtyre tanëve që shiko mos ta fol për Çamërinë, pra s'ekziston, ndërkohë që unë jam para jush ekzistoj, dhe si deputet, komuniteti ekziston, rekordet historike janë aty, e drejta ekziston. Dhe kur unë i pyes ministrat e jashtëm, po mirë, ai ju thotë ju megjithëse që ës ekziston. Po ju çai thoni? Sepse që unë që ekzistoj jam përballë jush, jam këtu në parlament, komuniteti është. Rekordet, dokumentat janë. Kush pjesë nuk ekziston? Ekzistenca jonë jemi 300.000. E drejta pronësore, ja ku i kemi tapijat dhe shtëpiat në këmbë. Mund të haj debat ajo falje publike që kërkojmë ne, sepse shoqëria greke akoma nuk është kaq emancipuar, sepse për shembull po ju kujtoj. Václav Haveli kërkoi falje publike për atë që kishte ndodhur me gjermanët e Sudetëve. Po të doni ju, po marr një rast që i duket i çuditshëm njerëzve, edhe Hrushchovi ka kërkuar falje publike për atë që i bëri Stalini tartarëve. Sigurisht që do një lloj emancipimi për ta bërë këtë gjë, dhe unë ftoj që politika greke të vijë në këtë kontekst për të mbyllur ca plagë, të cilat po su mbyllën janë aty, shqetësojnë. Pse nuk do harru genocidi? Pse hebrejt e kujtojnë? Që mos ndodhin gjë, mos ndodhin më, padërsi tilla, sepse kur marrëria e nacionalizmit, e urrëties ka shi komshiut, shkon deri në masakra, sigurisht që do ta kujtojmë këtë gjë që mos ndodhi më. Kam një pyetje, jo pa qëllime kam lënë në fund. A mund ta sjellë një statistikë? E besoj që ndoshta ai pa përgatitur për gjëra eksakte, po një statistikë. Cilat janë dëmet që genocidi grek i ka shkaktuar popullit të krahinës të Çamërisë? Si është sasia në player, në njerëz, dhe disa informacione që njerëzit të dinë të kenë një koncept për çka bëhet fjalë që folëm deri tani. E para i lindur si Çam dhe i angazhuar dhe politikisht për këtë çështje për 15 vjetësh, nuk më lejohet të jem në padije apo mos jemi saktë. Nga pikpamja gjeografike është 7.500 km, 7.200 km². 7.800 është Kosova. Bashkë me Follorinën dhe Kosturin. Pra bëhet fjalë për një sipërfaqe 5% më pak se Kosova. Në një popullsi e cila janë grabitur, djegur 650 fshatra. Me mira gjë e gjallë, janë humbur jetë njerëzish rreth 20% e popullsisë, është përzën 90% e popullsisë, dhe vazhdojmë të vuajmë pasojë sot të kësaj dite, si padrejtësi, si
shqetësim njerëzor, po të duash ti edhe se drejtat e njeriut. Babai im, vetëm se ka vendlinje çamëri aty ka lind, nuk shkon dot atje, sepse sa shohin pasaportën i thon, Babai s'ka shkuar asnjëherë në vendlinjen e tij? u bë gjithë këtë kohë që nuk ka shkuar ndonjëherë. E kam thënë herë më çeftës nga Italia për të parë dhe nuk ka shkuar më. Po jam me 10 pleq që ndalohen kufi sepse kanë vendlinjen e tyre në pasaport. Pra, e drejta e lëvizjes, e drejta e jetës. Ju vetë keni qenë në shtëpia e babait tuaj? Unë kam qenë për herë të fundit në vitin 2006. Nga 2006 a 19 vjet nuk keni shkuar? Jo, nuk kam shkuar. Cila është arsyeja? Për shkak të këtij aktiviteti që po bëj dhe për shkak të një tensioni që krijon gjithmonë sa herë që unë them që duhet të shkoj në krajinë e Çamërisë nga autoritetet greke. Ti nuk e di ndalosh ajo në kufi. Tani, unë kam qenë 16 vjet deputet i Parlamentit të Shqipërisë dhe jam aktualisht. Kam qenë dhe nën kryetar kuvendi. Dhe sigurisht që sa herë që kam dashur të shkoj, jam munduar që ta bëj këtë në rrugë institucionale në mes ministrisë tonë të jashtme etj. Dhe gjithmonë ka pas ca pengesa, jo siguria, jetës, jo kështu jashtë. Pra, gjithmonë ka një lloj reagimi të tillë. Po besoj që do vi dita që të shkoj dhe unë. Kam një shqetësim që më duhet të çoj më për të mundsoj më saktë, më përpara që të shkojnë ta pleqt e fundit që kanë mbetur gjallë, sepse nga ana njerëzore ndjehem keq edhe ku më thonë çka ke bëj, çka s'ke bëj. Po besoj që s'kemi bërë pak. Jeton në Çamëri? Shumë. Pra, tani, merrni një politikan shqiptar, të cilët shkojnë i bëjnë pushime në Voli dhe në park, se mos mas krizës greke, të 2007-s, të gjithë atje flasin shqip dhe në dialektin çam. Janë rreth 100.000 sot, dhe më ndodhë rëndomt, më marrin politikanë shqiptarë, thonë, shpëtim po të flas nga Vola, nga park, kemi marrë për pushime, ta të gjithë flasin shqip, dhe tani e kuptojmë ne se çfarë vendi i mrekullueshëm është ky, që lufton ti. Dhe unë jam ngretë Parlamentin e Shqipërisë dhe them, po janë kthyer gjithë krishterë. Ashtu janë prapë ortodoks. Por nëse derisa vite më përpara ishin vështirë ta tregonin që ishin shqiptar, tani ja tregojnë lirshëm. Lirshëm, po. Dhe kjo është një lajm i mirë kjo. Dhe unë ngrehem dhe i drejtohem Kryeministrit të Shqipërisë shumë mirë për drejtat e njeriut të minoritetit greka, gjithë minoritetet e tjera. Por pse shteti shqiptar nuk kërkon që shqiptarët e Çamërisë të jenë minoritet shqiptar në Greqi, edhe për reciprocitet. Po, për që duhet ta kërkojmë. Edhe aty të hapin shkolla shqipe. Po a ka ndodhur ndonjëherë? Po ka ndodhur në vitin 1927, pra mas këtyre betejave të Mbretit Zog, në kohën e kryeministit Pangos, shqiptarët morën statusin e minoritetit shqiptar në Greqi dhe u hapën shkollat shqipe atje. Në gjatë bisedës po flasim për genocid. Çfarë kujtoni juve, cilat janë në një diçka që juve keni dëshirë ta ndani me shikuesit si të veçantë? Nga historitë për genocidin. Po, historitë për Çamërinë. Po, historitë për Çamërinë janë pafund. Çamëria, jo një që është një tokë e mrekullueshme, e bukur, e begat, me gjithë to historire që ju thash, dhe që ka dhënë shumë në kolanën e vlerave të kombit shqiptar dhe i bashkohet atyre. Një vend i pasur me histori, me kulturë, që përket se ka një gjë, e dëgjoj shumë rëndom, për shumë duhet të themi termin Çamëri. Ka një shprehje Bismarcku, që thotë, shpreha më e drejtë për drejtë e historisë është gjeografia. Pra, ne dim sot që nuk i ndryshojmë kufit, pas nisë na komplekson dot ne që themi që ku është krijuar bota, ajo ka qenë zonë e banuar nga Pellasgo, Iliro, Epirioto, Molos, Kaon, Thesprot dhe Çam. Këtë s'mund ta ndryshojmë dot, dhe s'mund ta kemi kompleks. Sepse Çamëria plotson hartën identitare të kombit shqiptar. Në të gjithë hartën e vet. I ka dhënë shumë kolanës së vlerave, pra ne jemi pjesë e kulturës dhe historisë dhe pasurisë së kombit shqiptar. E rënduar shumë nga padrejtësitë. Imagjinoni në një moment që të më thuash, hajde hikim Detroit, po do lejmë gjithë lekët e gjithë çka kemi këtu, edhe si do ikim, se në këmbë nuk iket, siç kanë ikë ata. Po ku do e flejmë sonte natën,
Jo më të mbash familjen, të punosh, të bësh në një vend tjetër. Pra kur filloj imagjinoj se çka ka heq gjyshi im, babai im, për të na bërë ne kët sot, që kanë bërë punët më të rëndomta se u thash ç'a ndodhte në atë regjim. Por që ishin ca burra që kur flisin kishin pesh kur flisnin dhe që arritën në gjithë këtë kalvar që ju thash unë, jo vetëm të na rrisin ta bënin me shkolla, po të na e mëkonin brenda dhe çamërin, sigurisht që është një gjë e madhe, emocionuese, edhe që unë i respektoj shumë ata.